fer merda, juve që ndiqë një televizion në Apollon. Jemi këtu në Malakasën dhe pikrish të fshatin Greshic, në vëndin që quhet Qafa e Shikuqit. Greshica, një fshat që shtrihet në thellësit kodrave të Malakasës për gjatë aksit rrugor e Kalfrata, me bukurit veçant për vetë pozicionin geografik, me diversitet tereni që fillon nga kuotat ulta 3-400 metra mbi nivelin e detit dhe për gjatë luginës kujtës rapit e tjera, ku edhe agrumet mund të rriten dhe e në qafën e veshave me majnë e shnëliu të e gjëbërvëndi e antenave, sepse në të lartësi 750 metrot dominohet me shikim pjesa me madhe e Malakasës dhe derin detin e Adriatik nga Perëndimi, mali Tomorit nga Verilindja, Glava, Arabia dhe mali i Kulcit nga Jugu. Është ky konfiguracion me bukurit veçant i veshur me ullini dhe shkure, pëjmë të gjitha lojeve, pjergullë dhe vreshta, si dhe lagjit vogle me shtëpi po thuaj të reja të ndërtuara me investimet e djemve nga emigracioni. Lot gjera u zhdukën duke u transformuar 50 vite diktaturës. Në emër të bukës u prem pyet, u gjveshën nga bimësia për të prodhuar pak grur ose misët. Gjithçka e kolektivizuar mori mishërimin e shijes keqe. Prerja e pyjeve dhe punimi vend dhe pa vend i tokave në mbjellën përfrutore, sa për numur dhe vreshtave në vendet pa përshtashme. Të gjitha këto krijuan një përbuzje për bukurinë, por puna e rifiluar vitet e fundit tregon se fisikria është ende gjallë dhe po merr një fuqi të re, sepse plot gjëra janë zhdukur, janë bërë gabime, por nga ana tjetër sa gjë e pëlqyer është të shohësh një popull që i rikthehet së bukurës dhe punon. Ishte në vendin e quajtur Repet e Greshicës, ku është përqendruar një numër i madh dyqanesh, klubesh. Dhe rastësisht takuam kryeplakun e fshatit Greshica e Re, zotin Qemal Abazi. Qemal Abazi. Në vitin 87, me që Greshica u shumua si popull shumë, hapësira ishte e madhe dhe u mori një vendim nga këshilli asaj kohe që fshati Greshicës të ndash në dy fshatra, pra arsye që të vinin më shumë në ndim këtyre. Dhe pjesa jonë quhet Greshicë e Re, sepse pati dhe disa ndërtime të reja. Pas 44-s, për shembull Veterriku nuk kishte asnjë shtëpi. Është ndërtuar një lagje e tërë që mund të jenë mbi 60 shtëpi. Dhe fshati tjetër e mori emrin Greshicë. Pati në një reagim nga Greshicëtët për këtë ndarje që u bë, edhe pikrisht vendosja e emrit Greshicë e Re dhe Greshicë. Populli i Greshicës u mblodhi gjithë në fshat dhe vendosi që kjo ndarje duhesh bërë, për arsye që të menaxhoheshin më mirë punimet, gjërat e ndryshme që i ndodheshin në fshat, dhe u rat akord në gjithë fshatarët dhe pas kësaj, këshilli popullor i asaj kohe vendosi që ta ndanë fshatin. Çfarë ndryshimi shikoni ju në krasim me para vitet 90 me këtë fshat që jeni juve në krye? Pas vitet 90 në Greshicën e Re, në fshatin që jam unë sot kryetar këshilli, ose kryetari i fshatit, ka marrë një zhvillim të madh fshati pas hapjes së rrugëve të imigracionit, ku mbi 150 djem nga fshati janë në Greqi, Itali, Angli dhe në vende të ndryshme të Evropës. Ata kanë ndihmuar shumë në anën ekonomike sepse kanë investuar në Greshicë, kanë bërë shtëpi të reja, kanë bërë lokale luksoze që sot janë të preferueshme edhe nga njerëz të tjerë që kanë kaluar të Repet e Greshicës dhe i preferojnë këto lokale. Investimi i tyre është shumë i dukshëm dhe mirëqenia e popullit sa vjen dhe rritet. Vreshtaria, që kanë filluar disa familje të kultivojnë vreshtin, pemë frutore, po kërkojnë të rrisin mirëqenia e tyre me anë të frutikulturës, të ullirit, të lokaleve që kanë hapur, të emigracionit, të biznesit të miren. Greshicëtët kanë luftuar me mishë e me shpirt që tokën të bëjnë të tegat, por gjithmonë për interesat e vetë ekonomikë. Përshëndetje. Ajde, përshëndetje. Si jeni me shëndet? Ajde, ne ju mire. Mire, Gjafajku. Si e kalon? Mire, në vjes. Jeta jonë ka qenë e pa përkullu asë njënë. Ka qenë e gëzuar me punë dorë gjithë 13 vjeqë, po vete 35 vjeqë punë se kam lenë dhe risot. Shqyqyrë në Zoti, edhe familje ka mirë, edhe vetë janë mirë, me shoqërim, po ka kaluar mirë, si të Zoti, si shqiptarë. Vazhdojnë
Vazhdojnë që të punojsh tani? Punoj, punoj, po jo te veshti, jo pa aty vërdata, te shpia punoj. Dy orë mëngjes, dy orë pas vite. Pse, jam edhe një qik me zemër, këshu e bere gjana i lache, më ndimojnë. Pa pun nuk jetohet. Nësa di unë ju keni ngritu një vreshtje, keni hapur që në fillimet e ti me bel, me kazëm. Po. Do shkojmë të shikojmë pak vreshtin? Ta shikojmë me që kemi te, janë 3-2 lymë vesht, janë prodhim. Juve me se me rëni? Unë mërë me tërkti, me biznes vogël. Kam i lokal. Vargu i lokaleve të Greshicës, një spikrisht këtu, një qafën e Sikuqit, me lokalin ku punoni juve. Po. Sa lokale ka pas Greshica? Dikur, para viteve në Greshica? Ka qenë vetëm unë 80 vjetë shumë lokali që ka pasur kone munizmit, nëse e priorizojmë bajta unë me një shok, e që nga jenë rreth 28 lokale po një. Esh avantajji i rrugës nacionale që përshkon Greshicën? Na krijon këto mundësi që ne të ushqemi. Edhe të gjithë kjo gjë është bërë në bazë të kësaj rruge. Ne do ta shoqërojmë këtë burr të vjetër, greshiciot, që është duke plotësuar 85 vitet e tij të jetës. Do ta shoqërojmë deri atje ku ai ka nisur biznesin e tij, një vresht që e ka ngritur me shumë sakrificë, me punën e tij, pra me krah, duke hapur tokën me kazëm. Le të vazhdojmë bisedojmë përsëri me të shoqërojmë pra zotin Faik Dautaj. Erdhëm këtu tash mbasi u takuam atje në rrugë së bashku, erdhëm këtu të shohim konkretisht këtë punë të mirë që ke filluar nga themelët. Ka mundësi ta shpjegonin çik si keni filluar punën në këtë vresht? Që ju fillimisht mesa dhe unë keni banuar në Fier, jeni kthyer dhe keni filluar nga e para punën këtu. Unë në 85 dola në pension në kooperativa. 65 vjeç, edhe bajta në Fier në një 4 vjetë. Pasaj të pashi, kushtet të atje, djalimi që zë teknik, firma të prisi që prish kooperativa, një ka në djala e rrëja këtu. Edhe e rrëja të toka ime. Zura këtu, fillova, punova, edhe mbola një dy dy lënë vesh, për i mbola halim. Ata më dhanë 2 vjetë prodhim u prish. Mora hardhi të tjera pasaj i bleva. Me në shartes tegër, e? Me në shartes tegër. Edhe kam 3-2 lymë vesht në prodhim. Pjesë në madhe kam vjellë, kam këtë pjesë këtu pa vjellë. Edhe kënaqe, në duhet me një. Me sa më thanë shatarë tanë, juve keni filluar që nga qilizma këtë vresht vetë? Me duhet e mija, me duhet e mija me kasëm. Me kasëm pasaj, kur mora këtë hardhin e egrë, që e ktheva njën me traktorë. E bera 60 ponç, e bleva ardhin, e qovëm, pati sa duhet me spenzime. Dy fjalë, ku është më mirë, në qytet të banosh, apo këtu në të ajër të pasër, në këto brigjet të Greshicës? Shiko, për mua unë e pravova qytetin. Për mua është jetë, është fshati. Fshati i ka gjithat mirët, ka pambarësisht që ka vend linjen, ka shokirin, ka mitësin, ka një tabjatësi fshati e ka. Zërës është një familje fshati, pandaja ka të radita të mira fshati, ka hajrë të pasër, ka prodhim, toga e shfemër, po të punojsh do t'japi qa të duesh ti, ama po se punove, gjena qeli pritet vetë më shi edhe djelë se tjetë s'ka. Pandaja duhet punojsh do njëri, atë pun që e njësë duhet a shpirë deri një jetën e tia. Që a i që fillot të mësoj, po mori mësimin, ti bëjnë, i smet vetës të jetojnë e të bërë njëri mundeshëm. Duhet punuar, ti marove shkollën, edhe angrenom në Greshicë. Ke punuar, ti ishe drejtus, edhe në mësonje neve, edhe mire më afër neve që ishë moshatë. Edhe mësoja nga ime, ka mësor shumë. Edhe ti ke marrë në ne, po edhe ke marrë se atë teorinë edhe praktikën e kishe ti. Ne kishim vetën teorinë, ti kishe praktikën, po ndodhe i nderuar. Shiko Greshica, kish pakullin, kish të përpasë, po jo sa ushtua pasajtin. Frutikultura, u bën me hektara veshtara. Gati 67-2 lymë hektarë vesht, edhe u prish kooperativa, populli e dëmtoj pasurin e tia, po u punua, populli punoj, ti në krye. Pra vazhdoj edhe mbas viteve 90, vazhdojnë që të shtojsh rullin dhe vreshtat. Si shikon Greshicën ti, Gjafaik, sepse ti e i moshuar të shi, edhe si do të e ndërroj e Greshicën?
të mbuluar me ullin, me vreshta, si me ndonë ti? Greshica është lulluzuar me ullishte, me vreshtra, me çdo lloj frutikulture, pse se e pa që frutikultura është jetë e njeriut. Pasaj vjen edhe buka është bukë, po frutikultura është hilaç për trupin e njeriut. Qa mësimi u jep brezave, të rinjve? Shiko, mësimin e ka dora, se brenda ai që punon, gëzohet edhe ai që nuk punon, se e bet detyron veten se lulluzohet toga, lulluzohet vendi, lulluzohet ambienti, pandaja, njeriu, pa i që ka në zemër, duhet shpirtërisht të punojnë, edhe do punojnë, edhe kanë punuar njerëzit. Që kur u privatizua kooperative, që u prish kooperative në Greshit, çdo njeri ka me qindra rrenjë, që kanë qohë të reja, njëre vetë në duhet e tyra, pa hanë prodhim, sot. Pa le veshtra që kanë qohëre, zdo lojë frukture, pa ndajtin populli, a i që ka togën, e ka punuar, i është bërë zotë. Edhe po punojnë mirë, punojnë edhe moshe re ka iku njëre. Se punon të ashtë dhe mbjellë pëmë të ashtë në këtë mosh, kaj të vjetër? Se shiko, se këto janë atë, na unë, na 7 vjetë e ca vjetës, fillova të rëqonja veshë, fillova të rëqonja shdo loj frutikulture. Pas moshe 7 vjetë? Pas moshe 7 vjetë, edhe sot, të deri ditën që të vdesë, do të rëqonjë një rejnë, për kujtim, të thonë fëmijët e fëmijëve, ose fshatarët, ose të lagjes, të asho, thonë, është shiko filani, pasat janë dorë flori. Qere ne plejtë përvojnë, po punojmë, se duhem të mbajnë ngrehu, qerdhin e fëmijëve të mbatharës e ta. Mi pa ta e në grimacion tërë kanë ikur. Kanë të larguar? Kanë larguar, edhe ata që janë këthyrë, kanë ardhë me mendje plotë, dikush ka dhe lokali, dikush ka dhe palatet të reja, dy kaqë, një kaqë, dy kaqë, po i kanë bërë vila. E kanë këndushori jetën, këtë i kanë vajtu kërbet. Ke malë për fëmijë që i këtë larguar? A, ka më malë, se shikoti mosha e pleqeris, fëmijët dohet i këtë afer. Se sëmuret, ne kemi mbetu të tërë plejt, plaku, në mund do të plaku, se në mund do vetën e tia. Andaja, atyre u e bëfë në barë, e na gjesin gjallë kur të vinë, këtë shplodhemi e ne. Falemderit e Gjovajk. Pa qëratën. Punë të mbarë, pleqerit të mbarë. Edhe unë, misetë na erë, edhe dilit të rënje, që shati i Greshicës ka nevoj, e shpuntor, për ka nevoj të dalin televizor. E juven, pa që në ratën e u lumë të kema që jetë, do vemi në familje, ta amë një drekë. Falemderit e nëzitojmë që duham të nëzirim tëra gjera dhe bukat të Greshicës. Shku këna që mund, pa të përpisa, plaka kam shpia dhe vetëm, televizioni, edhe më mërë tha. Më the, më mërë sot, që asa e ndërroj një fare, në kryet malit tim. Po, kjo është televizion e Apollon, i fjerit, televizion rajonal. Apollon, Apollon quhet ky, që është rajonal zë gjithë, zë Mallakastrën, Myzeqenë, deri në Durrës. Kam parë, kam parë, jam kënaqur shumë. Po, lumë të kema që jetë në Greshicë të ravën e parë, edhe mbarë u e befë zotit. Faleminderit, punë të mbarë. Faik Dautaj, a i përsëri vazhdon të punoj, sa u ndam, a i përsëri vazhdon në vreshtin e ti, me kujdes, i qëndis hardhit, do të marri rrush të aman për verë dhe të gëzoj familjen, të presi mikun të parin, që e ka probleme më të mafë, Mallakastrioti. Shati Greshicës ka qysh nga vitin 1987 të funizohet me ujnë e pishëm të shpëtyër poqemit, dhe janë po këta fermerë që shërbejnë i sistemi ujë prurës në përfshatë, atë asë njerë nuk e lënë defektin e sistemit ujorë pa e reguluar. Ka një defekt të vogël me sa duket, diçka, qëfar probleme këri këtu? Kemi një defekt vogël në një sarakinës, dhe po mundohemi të abajmë sa më shpejt. Sa vjetë ka Greshicë i funizohet me ujë poqemi? Para 18-19 vjetë. Pra në Greshicë gjithandej e shpërndarë dhe ja ishtë tubacioni që funizon familjet me ujë nga poqemi? Se gjitha familjet Greshicë pinë ujë, po thuaj se 2 herë në ditë. Unë ju uroj punë të mbarë juve. Ju falemderit. Dhe sukses. Gjithë mirat. Televizion nga Apollon. Hajt. Jemi shumë kënaqur për emisionin që jepni dhe na vini në ndihmë vazhdimisht. Faleminderit, mirë pafshim pra. A e stina kur gjithë shati vjerë rrush nga pjedullet apo vreshtit. Ja këtu duke shtrydhur rrushin,
futen magje me qizme të pastra dhe në form artizanale trashgura në vite. Kështu vepron festimi i cili ka mbledhur fëmijë mbasi ka vjen rrushin e shtypa të për ta bërë gati për aki. Ne vuan në rrushin, edhe për shtridhin, fshati kështu ka. Po kështu një shpi tjetër, Aleksandra po shtypë rrushin me qëllim këtë të gjoj zajren e dimrit, si dhe pjesën tjetër ta përgatisin për raki. Është muaj kur grumullohen i shyret dhe ja do të shojmë konkretisht një metodë të re, artizanale për zinë e rakis. Është familja Hysenaj. Të nderuar të rishikuar se jemi këtu në një familje, familja Hysenaj, në një lagje të Grashicës, dhe po vim në këtë familje të shojmë të veçantën e këtyre njerëzve, të takojmë njerëz prindër të vetmuar, gjithsesi që mund të jenë, dhe aktivitetet e tyre çfarë bëjnë, dhe po hym në ja pa këtu po shikojmë një tradit të zjerës rakis, edhe po gjejmë tamam dy plejtë kësaj shtëpie. Puna mbar. Si jeni? Si kaloni? Jemi mirë. Si duket? Si kalon? Si jemi shëndet? Mirini? Si e kalon? Po. Shohim që jeni duke zjerë rakin. Është pra familja Hysenaj, është burri, plaku i shtëpis, Kamber Hysenaj, si dhe e shoqja, Flez Hysenaj, por shohim që keni ngritur kazani për zjerë aki. Diçka do të nësvegonit në këtë punë artizanale, po që është dhe traditë e Malakasës? Tonë të vjetër, që e ka lenë gjyshlarë tanë dhe plejtë. Ky është kazani? Ky është kazani që zjerë rakis? Aji është kazani rakis, kazani e këti bakri, në basi ngrijet kazani, lyhet mire mirë me brumë, mos të rridhi, nga kazani kur zje rakia, kalon në lullat, dhe në lullaja ftohet me ujë dhe bje rakia ftohet. Ky avull i kondensuar alkoli dhe përfundon del këtu në tenxhere. Të lutem fokusohen që këtu. Avulli në basi kalon në ujë të ftohet. Lullaja ftohet me ujë, mbasi ftohet me ujë. A kjo është lullaja? Po, dhe fillon e hedhë rakin të gatshme. Nga kondensimi që bëhet atje ajo rakia, kur e hedhë avullin, avulli ke parasysh del alkoli lart, alkoli e shumë i nxeht, dhe mbasi bjen ujë të ftohet, kthehet dhe del raki. Po. Tashi rakia fillimisht. Fillim ra... del 20 grada. Pasaj fillimisht rakia duke ardhur duke ashtu në del e fort, 20 apo 25 del më shumë. Që del 25 gradë dhe duke mbaruar deri në 30, po tjetër rakia shumë e fortë si masa e rrushit dhe përfundon e mban sa duhet, nga 17, 18, 19 dhe 20. Rakia fillimisht del 30 gradë. Duke ulur, pastaj duke ulur vjen 25, 20, 18. Sa kilo nxjerr një kazan? 5 kilo. Atëre për të nxjerrë akin e mirë, juve si veproni? I ndani këto fillimin, mesin, fundin? Jo, ne veprojmë kështu. E marëm të gjithë bashkë rakin, hedhëm një enë të madhe, e përzejmë bashkë, e pastaj del një lloj rakie. Natë gradë që dëshëron zotëria që të pi zotarkë? Po. Natë gradë që dëshëron... Qëfar gradë preferoni juve rakin? Rakia e mirë është deri më 17 edhe lartë. Po, nuk bën rakia. Kur lartë, sa lartë? Deri në 20 gradë. 17 dhe 20 gradë konsiderohet rakia më e mirë. Dhe fëmijët e kësaj shtëpie janë kthyer nga shkolla,
Në momentin kur vi nga shkolla i përgjyshja, apo vin të ashtu i përgjyshja, në besat e saj, po. Prodhoj, rush, edhe për të pira ki, edhe për të shidu për ekonomin time. Nga kjo, rush, neve kemi, mbajmë deri në nëndorë. Edhe për të ngramë, nga rushi im një pjergullave dhe shtratit i kam dhe një pjesë veshti të cilat unë nuk i bej me ilaqe, sepse ilaqet kimike janë ato që dëmtojnë njëri unë. Rakin unë e përdor për të pirë, për mikë dhe për shokët që vinë dhe mba një raki për mikë e për shokët, sepse tradita jonë është turpi më i madh është kur nuk ke raki për mikun dhe për shoqin, jo për vete. Unë isha në Angli, kishte atje gjera të mira, po më të mira nga fshati im ku kam lindur unë nuk kishte. Se ato ishin gjera kështu që kishte mua atje më përqeu vetëm disiplina, që kishte disiplinë të mirë, me gjitha ta dhe këtu të neve të ashtu ka filluar dhe ka regull të mirë. E po, neve, mosha jonë nuk rritë do të jashtë, sepse me është më i mirë vendi ytë, se sa vendi huaj. Edhe për fëmijë, do të ishte këshu më mirë? Po, këshu do ishte edhe për fëmijë që të kishin më mirë këtu, se sa të bridhin jashtë, edhe të rrinin të pikish burza nënës dhe babajt dhe vlezvet, pa u takuar 7 vjetë. Si që ka djali im 7 vjetë dhe shok tjerë, jo djali im, po ka shumë, ne kemi mbi 20 ca fshatarë, janë bashkë atje. Në Angli, vetëm në Angli? Vetëm në Angli, dhe edhe ata i merë mali, dhe ata mbeten a shumë, po s'ka mundësi të vinë, janë pa dokumenta, sepse a i shtetë është punojnë, shtetë, ma lekë, po si shtetë nuk ka. Pra, është djali i Kamberit që merën telefon nga Anglia, i përmaluar Kamberi dhe edhe Fëllëza që është jema e godos, që ka disa vite që është në Angli, edhe si që thotë Kamberi, a i ka dëshirë që në përmjet telefonit i bëj një urim televizion të apëllon, në qofë se ka mundësi që të registrohet, vërë pak të lutëm. E, tërgohë me dhe takohë me. Kërgohë me ti të shkërqyër që dalë. Shkohë dhe futën në zdo familje dhe se për probleme dhe halë dhe ti. Me që më dha mundësia i që dalë i që ati i pranë dhe. Pra ishte djali që morin telefon nga Anglia dhe bërë një urim edhe për televizion në Apollon. Uroj nga zemra televizionin Apollon, i cili hynë në përshpira dhe merë tradita tona, merë dhimbje tona, merë punën që të bëjmë nërën. Pra ndaj, dhe njërë po the, me fanderoj nga zemra plëksishtë. Duka vazhdoa rrugën, ne takojmë një grua me kovë në dorë, e kam bushën me fiqë dhe prodhime tjera. Për të shqitu diku, pra në Gjades, u kalojnë cindra makina në rrugën nacionale për në jugun e Shqipërisë dhe mëtej, në Greqi. Ecim për gjatë rrugës nacionale dhe pikrisht jemi të vendi i quen Repet e Greqicës, ku ndodhet një burim shumë i ftoht. Është kjo lugin e mbushur me klube dhe restorante, ku shërbehet dhe ku shesin prodhimet e tyre vandali. Diçka për shtypjet tuaja, djemë tanë që shkojnë emigracion, si, kuj investojnë parat? Po, është vërtet, si çdo emigrant, si çdo popull, dhe djemët e fshatit tonë Greqicës, kanë një pjesa me madhe tyre, kanë emigruar në si çdo vend. Rasti konkret i imi, unë kam qenë një emigrant në Greqi. Dhe atje kuptova, dhe pash një frymën e ekonomisë, e punës, dhe sakrificës, si çdo djalë, si çdo birr i këtij populli tjetër, përkundrejt përkushtimit të një zhvillimi të një curie të mëtejshme në vendin tonë si gjithë së cili. Rasti konkretisht, kuptoj ka gjë dhe e shikoj realitet që në
raport me të kaluan, flasin ndoshta për vitet para 90-s dhe këteja, shikoj të ndryshim dhe një mirëqenje tepër pozitive. Të ardhurat e djemve tanë, të gjithë popullit, flasin në pjesën e migrimit, sakrifikuan, undërtuan dhe shtëpia të reja, dhe objekte, dhe dyqane, dhe kam parë dhe me këndë vështrime dhe më të i fshatit. Në krasë konkret, tu shikot një ndryshim i madhë në fshatin tonë Greshic, si shtëpia të reja, ndoshta s'mund të flas me shifra fikse, po shikohet një pozitive, ka shi një raport të dikurshëm. Një tendencë për të ndërtuar një jetë të mirë. Sa më të kënaqshme dhe sa më të mirë, sa më pretenduese të kohës që ekzistojmë dhe sot. Njëkohësisht shikojmë që ka një fluks një pune pozitive, ku në rastin konkret të sistemimit të punës që në Greqi pak ka një veti dalluese, që pjesa dërmuese me fjalë mund të sistemohet thjesht me punën e vet, si në rastet e tregtisë në objektet që janë ndërtuar buzë fshatit tonë të krepet dhe diku pak më lart, po njëkohësisht dhe një pjesë e mirë të rinjve janë përveshur dhe frutikulturës dhe lektorisë. Kë shpresoni në ndryshimet e qeverisjes që bën vendin tonë? Po, normalisht shpresat e kemi, sepse dhe ulja e biznesit e taksave detyrimeve, kjo duhet një pozitive për rastin konkret për ne biznesmenët. Dhe mendoj se s'do këtë korrupsione, s'do këtë anarshira që kanë pas ekzistuar ndoshta edhe në vitet e kaluara. Shpresojmë dhe kemi një bindje të plotë që me të qeverisjet të tanishme do ecë, do bëj për popullin, do shikoj për neve dhe për ne biznesmenët e vegjël që quhemi, që mund të jemi, dhe shpresojmë ditë më të mira. Lidhur me kanalin tuaj Apollon, shprehemi një simpati të mirë sepse është shtrirë gjerë në popull, është më pranë kontakteve me popullin dhe me problemet dhe me thurin e jetës së përditshme. Njëkohësisht ju uroj suksese, përshëndetje dhe gjithë stafit tuaj dhe juve si gazetar. Diçka, si e ndini veten juve me fëmijë të larguar? Është vërtetë që ne ndjejmë veten vetëm mua, edhe jemi në mall. Për ne do të ish ti kishin këtu fëmijët, po i kemi të larguar dhe jemi në ankur ta. Kemi dy djem të larguar, të madhin e kemi të martuar, ai ka një vajzë. Në Greqi i kemi. Kurse e vajza, gjithashtu e që kemi pash. Na fletën telefon, o gjysh, o nen, po dhe ne se kemi të mirë. Do ishe më mirë ti kishe të gjithë fëmirë. Po, ne mira për ne, ti kishim këtu ndërsy. Janë të larguar, na i shikoj zoti, ata kemi lëmë. Ju uroj që të këthejmë mirë fëmitë. Falemdejt. Bisedës me jetnorin ishe migrant që ka ndërtuar një mikrobiznes në vazhdim të rrugtimi dhe për fshatë në Greshic, në dalëm në nëser të ndërtuar jo shumë larë klubeve Buz Gjabes, në abërsi të repeve ose si shruet në luginën e përrojt të Dulajt. E shte vetë një nëser po të pojnë të gjithë zonë kodrinore të telë të Malakasës. Altimeta i këthyën nga një grimi dhe parat të kursyra, duke silë me vete dhe eksperiencën nga Grekia, ka rreth 5 vjetë punon në nëser dhe prodhon fitana ulliri dhe në shartes të egrë, si dhe e shfryzon atë për të prodhuar edhe perime. Si që shini, aktualisht a i prodhon trangin. Zbatimi korekt i teknologjisë ka bërë që prodhimi tjetë i mbarë dhe i pastër. Të nga qeveri e re, me punë që ka njësë një në punë të shkërtyje dhe i tani në sa shojnë edhe në sa të gjojnë, shpresojnë që të namimoj fermerët dhe ti dhe u gjatë të në Shqipëri të kenë ndimën e partisë të qeverisë re dhe partisë demokratike. Sa kujtalë muar t'juve?
Republika Lor. Duhet që të në tamë të matë, për 2 minutë dhe 1-2 minutë kemi të një të misera, më vetë që të të matë. Unë falemdroj dhe venqarisë televizion në Apollon, që kap disa emisione, disa gjera shumë të bukura, të veçanta, që jep gjithë fermerve, të gjithë fermerve, që të duken, të shikojnë dhe të ndimojnë nga shtetë. Falemdroj shumë. Gjithashtu, Altinit nuk i mungon dhe ndima e specialistit Bujar Jazi, i cili në gjitha rastet kur kërkon ndim i gjendet pranë. Kjo është një pronë e familjes Metajsh, me kontributin e tre vullnetëve të tyre, vullnetëve që në vitet e para të emigracionit kanë punuar në Greqi, para pak vitesh janë kthyer nga Greqia dhe kanë bashkuar kapitalet, duke ndërtuar këtë investim, pra që është një serë. Si do të shikojmë, Bujari ka ngritur dhe një blok me ullinj, të gjithë të rinjë dhe ju shërben atyre me plerime, me krasitje për të marrë prodhim sa më të mirë. Unë do të thoja që minimalisht do të kemë katje urgente, por se jo të postet dhe së katje për do të dy dherin të jatë. Pa kujta lungi më të mërë në vitë të gjashë, vitë të gjashë është të një vitë. Vitë të gjashë. Duke rrugduar për gjatë aksit rrugor të rrugus nacionale Ball Shtepelen, që përshkon mbi 6-7 km, pjesën e ulët të Greqicës, na trojë vëmendjen një tjetër pensionist, fermer, është Kadri Lamaj, që porsa është kthyer në shtëpi me lopën përdore për të pushuar. Njerëzit e tjerë të shtëpisë, Xhevairi, nipi i tij me nusën, Kunata, Litua, kanë vjel prodhimin dhe shpejtojnë për të shpëtuar shiut, që ku ta dish se me sa rrëmbim do të bjerë. Është kjo arsye që pothuaj gjithë prodhimin e kanë vjel për të mos i shkuar dëm, dhe baqja rreth shtëpisë përsëri mbetet plot me prodhime të tjera, me sheg, me ftojnë, me mollë, me kaki, pak nga gjitha. Edhe gjelat e detit të gërmulluar rreth shegës kanë bukurinë e tyre dhe pulat në përobor, ndërsa niprit e vegjel i afrojnë kamerës me kuriozitetin e fëmijëve se diku do ta shohin veten në ekranin e televizionit Apollon. Kadri Lamaj, një teknolog i prodhimit verës, diku në fabrikën e frutave në Ballësh, sot pensionist me gjithë dëshirë, pranon të flasë për televizionin Apollon. Kam 50 vjet në operacion. Ma si ku mërën me fare ekonomia në timëse? Kemi pak stok. Sëpse baba i ka pak stok shumë, por ajo nga përfrimë të popullësit, edhe në një nga pak, kemi gati 1.2 ta stok ka mund. Familja bëhet për e 5 rëta. Të më zënë, ty djeme i vajzë, Djemë zgarguar në emigracion, vajzë është markur, unë dhe plaka jemi këtu në Greqicë, Lamën. Tani këtu, për nevoja që kemi neve, majmë një lopë, në duhet për pak bulimet të jemi pleqë. Ndjelëm dhe drisë dhe sa për nevoja tona dhe për edhe për këto pulari që kemi, që edhe këto naturën. Për lektorin. Edhe unë këto vite që jam në pension, jam marrë pak edhe me pak të vreshtari. Po, sa për, në më thënë si amator, jo. Kërë rrushin, shumë pak në tani e njohin, e së përkatin, e regullojnë, edhe këtu që i marrë provin. Për sa për uvirin, ne kemi shumë për shvëtje. Nuk njëhet ullirë jo nga ne, që jemi, dhe ma thëmë, gjithë në fermere, gjithë në shtupo, nuk njëhet dhe nga disa agronom ullirë. Se dhe kërë i pjesëm, si thot njëri qëto tjetër, që atë disë përkazje. Unë ka vëndë sa ullirë që kam 15 vite, s'kam bërë një kokë. E po ma, ta mba, po ma që dojnë për në kotë. Nuk vinë nga drejtoria e bujqësisë, keni ullirë? Jo, se nuk vinë, vinë njëhet, bëjnë disa seminare, jo se përtojnë dhe zimë si nga përdojnë, po rralë herë vim, po problemi është nuk kanë ato receta të duhen. Vetëm thonë në gurë kaligën që e dhe kështu, s'na ka dhe rezultat. Unë jam të të rojnë Greqi, kam marrë ilaqe, vjetë, i kam sëpërkatë të vjetë dhe si vjetë i kam sëmbar ullin, vjetin që i vjetë me ndojë të marrë pati të problemi. Se e shikoj që ullin janë jeshil, janë nga fletë të vjetë me gjitha, duke në sytë janë të mirë, sepse jemi të përmadur, për fëmijët, edhe e kështu që me ndojmë që të
Në rregullore dhe si. Si e përballoni në mungesë të fëmijëve? Me shumë vështirësi, me përmallim të madh, këtë tashun, kur u takon në fillim, që ne jemi fletë jetim, se ka fëmijë jetim, po ka dhe fletë jetim, sepse s'kemi një ndim, për shembull. Ja, unë jam me flakën këtu. Po edhe legjëzim ka nikur, ja dhe vëllai kërkon pikë në Tiranë tani, edhe vetëm vetëm. Po nëse pas nesër kam një hallë, se kam flakë, tosë morëm, kujdo më gëj, kujdo më qori. Edhe kjo është një nevojë. Largimi djeve ju për jetojnë me shumë... Po, për jetojnë me shumë vështirësi, me shumë vështirësi. Qori. Falem dhejtë, zoti Kadri. Falem dhejtë juve, edhe të punë e parë, e pajtë shëndet, e pajtë suksese. Po, këtë televizion, kam dhe gjurë gjithmonë fjallë të mira, që i është gjithmonë një afrota realitetit, edhe punon mirë, pasfiron të jetën si që është në të vërtet, aktualitetin, edhe unë një rojë suksese, e gjithë mira. Dhe ndërsa duke zhvilluar bisedën me Kadri Lamaj, një shi me intensitet filloi të bjerë, duke freskuar gjithë gjelbrimin për rreth. Nuk mund të largoheshim nga Greshica vetëm duke përshkuar aksin rrugor nacional, por do të ngjiteshim patjetër lart në qendër të fshatit, ku me siguri menduam se do të takojmë njerëz. Gjatë rrugës u takom me Hamiten, kjo nën me shumë fëmijë, djem dhe vajza, të gjithë të martuar, të shpëndar në emigrim, larguar në qytet, por përsëri Hamitja ka fëmijë edhe për këtu në Greshicë që të jetojë bashkëvetar. Qendra e komunës u takon me mësuesin e vjetër Sadik Hysenaj, i cili flet me mau për shkollën, dhe ndërsa në kohën ton, thot Sadiku, ne nuk kishim banka për të ullur, tashti kërkohen fëmijë për të plësuar bankat, sepse Greshica e ka pasion shkollën dhe e mban atë shumë mirë, si çdo të shikojmë më vonë. Gjithashtu takojmë Rizda Bakiaj, kasapi i fshatit, emigrantin Eugen Filaj, ja dhe një salon bukurie, ku mësuesja Luli Filaj, pasi mbaron shkollën, pjesën tjetër të kohës ja u kushton nuseve apo vajzave që duan të rregullohen dhe të zbukurohen. E ndërsa ulën për të pirë një kafe, greshiciotët na shoqërojnë. Jan Jonuzi, veterineri i vjetër i Greshicës rreth 40-tave, e ka ndërtuar jetën këtu në Greshicë dhe nuk përton të gjendet pranë bashkëfshatarëve për të kuruar bagëtit apo për këshillime të tjera të profesionit të tij. Për problemet e fshatit, ne jemi një fshat kodrinor me të rreth të fyer dhe më tepër duhet të vihet theksi tek pemtaria
dhe paka shumë dhe plektoria. Por këto vite që kanë kaluar shumë pak e shpunuar në ana e qeverisë për ta nxitur prodhimin e pendarisë dhe të plektorisë në Greshicë. Mendojmë që mbase do na hapet rrugë dhe për këtë gjë dhe dëshiroj që edhe në Greshicë të ketë plantacione vreshtash, ullinj sidomos, edhe në plektori të ketë një farë përmirësimi, duke u subvencionuar dhe nga qeveria, sepse fuqia e fermerit privat nuk është në atë nivel që të krijoj si mund të themi plantacione apo tufa baktish apo krerë lopsh. Durim Hysenaj, emigrant dhe Zeiri pensionist, pasi dolëm nga kafeneja përsëri njerëz, Alimetaj, hidrauliku i fshatit që mban nga dishmëri për rritin dhe fermer. Po ta shi punë të sinë, si që janë ato të vonat, jo në imisër, jo këto jonjat, në një frutë që kam bajame këto. Këni mbjell kulturat dyta? Të dyta, ta shi s'ka se dhe koha që në qike vështirë, po me ato, s'kam baruar ato të parat njërë, misri zakonshëm. Edhe me to me rëmi. Hortikulturë kemi? Hortikulturë kemi rrushit, të mos. Vesht nuk kemi ashu se nuk kemi ashu dërë prapsu se këto kalemat që i thonë nuk dëndisin. Berëm një vesht, 3-4 vjetë u tha. Ta që ato shtretën që kemi pasur ne. Datë me në shartes antifiloskerike? Jo, nuk e kemi dërë, ta që i kemi mënduar që të bëjmë këto gjerët. Ndërsa Luto Filaj ashtu i jipur në mushk, sepse nëziton në punë, do të shtonte se përvesh bagtive ka mbjell 250 rrënjë ullinjë të rinjë, që këna i si të mbjell është 250 rrënjë ullinjë për vete dhe për brezat që vinë. Me qa me rinjë? O, me blekëri. Blekëri? Qa me blekëri e marë? Dhanë. Qa me blekëri? Gajve kohë. Ke interes nga... Po, kemi pakit fiton mirin. Për të kulturë qarë? Ullinjë. 250 rrënjë. 250 rrënjë ullinjë, gogja, pra një sipërfaqe konsiderushëm, një numër i konsiderushëm ullinjë, 250 rrënjë, nuk është sipërfaqe vogël kjo, se është numër i vogël, keni marrë prodhim? 10 i 8, që i kam bjellë. Në të ngjitur të përpjetës për tek shkolla, u takuam me Najlen, nën në vjetër dhe me Halle, me angstin e fëmijëve të larguar, largë, Angli, Amerikë. Po vini lata po vini. Po ikim. Si jemi këtu? Si jemi? Ku ishe këtu? Në Lali. Pa pat larguarit që shëtë? Mirë, mirë, në telefon. Ku e filluar? Në Angli. Angli? Angli. Me gjithë fëmi? Me nusë në vajtë nusëja. Po. A djali është në Tiranë. Qupa në Amerikë. O, qupa në Amerikë. Si, të larguar të. Të larguar të. Ka marë mali? Më ka marë sa... Zemra më famë. Je bërë merak? Në vend zemra. Jam bërë merak men. Je vetë baba e nënë ashi. Po, po. Me ndonë për fëmijë tja dhe në këshu. Këshu do vi që brezë fa zërëzi. Po. I të në vend leve dhe gjullë. Ikën fëmijë të gjithë. U vetë gjyshër edhe ju, të neve. Ikën fëmijë të gjithë. Ikën për të të në gjithë. Ja në ashi të akova ladin të të një. U lasë ati. Ke merak të shkoshtan dhe e këte. U jam shpirti për të të të. Po bëne i pun të vogë, që bëne shpirti? Ja, këshu më dalë. Pun të letë. Da i do të me të rejnë në shpirti. Pun të letë? Sa vjetë e vëmë? Po, të të vjetë të po vetë. Të po vjetë. Po je mirë. Po qka gjina shi për e qave? Për e qave zinë. Bëne pun të shpirti se dhe bëne pun jashtë? Jo, jo, pun të shpirti bëne. Po ti? Me pun të letë, këshu. Ndimoj, ndimoj. Qa pun të letë? Me i shikoj në i pulle, në i zokë, në këto, të letat. Po lopën e shikon? Po lopën e shikon, dhe në ndërroj lopë në të. Lopë a i në urojnë me po. Se në vëndë të lopë. Në ashtë në ndërroj lopë. Po ke punuar për para? A je, to, kam punuar, kam punuar, kam punuar me gjithë burë, ka unë e di. Ma se ma në të rëti. Po, po. Shumë punuar. Po punuar për bimë. Punuar për vete. I keni mirë që që i lënë që mirë dherin fund. Kjenë mirë. Mo sa parëshin së dje. Po, da të gjoshin vesh të dje, se nuk dërejnë do tërë. Mane, e da të ashtë të të. Këshu? Mirë, mirë. Mirë pashëm. Mirë pashëm. Mirë pashëm. Mirë pashëm. Mirë pashëm. Mirë pashëm. Të që a them do? Televizionit. Televizionit. U të gjoshat të mirës. Po.
Plekir të mbarë. Plekir të mbarë. Të falë andej nga të shkoni. Plekir të mbarë dhe ti. Rrë të mbarë dhe juve. Plekir të mbarë. Mirë pasim. Mena mirë pasim. Paga të rrë të mbarë. Mos takojmë nënën 95 vjeçare që pas një pune të lodhshme gjithë jetën me 6 fëmijë të gjithë të rritur dhe të martuar pushon në divan dhe kujton vitet. Mere, një gotë. Baj, shumë përdoruar pa një që kema ardhë. Ajo flet me krenari se vetëm nga barku i saj me fëmijët është nën dhe gjyshja e tre brezave. Një vekë shumë. Ha, ha, dhe një një. Zuar, të i bizë marë. A dhe gëzohet. Zime gëzohet. Mira po i. Ta shi bëhet urimi një mija gjërë dhe ti. Mira po i. Se gëzohet. Mira po i. Ha? A dhe gëzohet. Mirë, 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 Ti ke të larguar? Po. Ku janë larguar? Gërqi, ku janë? Ti ke një prej mbesa mije. Në Gërqi. Kamon, i kam hapur. Ha? Në Gërqi, në Italia. Në... Amerikë? Amerikë. Kam një prej të mi. Ka, ke shumë, ke shumë një prej mbesa. Sa ke? Në Amerikë. Në Anglië. Në Anglië. Në kam të prapë gjithë. Numri i fëmijëve dhe stërnipërve ka zënë shifrën 100. Pleqëria i do fëmijë të gjithë tokë, por e pa mundur. Ka marrë malli? Jo, ja, se më ka marrë. Unë e vitë. Me lotë qajnë. O se më dhe kje shëndele dhe i mirë. Ti kje shëndoshtë të. Me dhje, me supa, me nëse, me... Ti kemë shëndoshe dhe i mirë. Po ti jemi mirë për vete? Po, ti jo, no, me plekeri, e plekeri. A të mirë, a të mirë, smurë, a të mirë. Mirë, mirë, mbaqë. Po, që do me? O po i gruri. E. O po i gruri dhe korrë. Si do që e rënduar nga vitet, ajo mbanë mëndë shumë emra, por jo të gjithë. Kujtesa e saj është e freskët për ata që është takuar dhe ka qëndruar me ta, ndërsa të veglit që janë të larguar e ka vështirë që t'i kujtoj me emra, dhe ndërsa i nxjerr fjalët me vështirësi, nuk harron që të ngrej gotën për të përshëndetur çdo njeri, mik apo fëmijët e saj që t'i jap me shpirt uratën. Ai jeton vetëm me djalin e madh në shtëpi dhe nusët, ndërkohë që siç tham, numri i fëmijëve të saj nipër dhe stënipër ka arritur 100. Thank you.
të krapi i gjamis u bëjë kuvendi i burave të Greqisës është një moment i rrallë që kujton në ngjarje. U ndalim në këtë memorial me zotin Birbil Veliej, kryetarin e komunës. Kjo përmendore i kushtohet një nga betejat më të lavdishme që të popullit shqiptar në luftën e tij për liri dhe pavarësi. Dhe kjo përmendore konkretisht është i kushtohet 155 vjetorit të luftës kundër Tanzimatit. Siç edhe dihet, këtu është zhvilluar një nga betejat më të mëdha në luftën kundër Turqisë. Ka qenë një nga epopet e mëdha të popullit të Greqisës, i cili i ka rezistuar 48 orë i vetëm një ushtrie të rregullt të Turqisë. Dhe pas një lufte heroike në këtë në Greqisë kanë ardhur në ndihmë edhe forcat e lumit të Vlorës dhe të Dukatit, ashtu siç thotë edhe kënga e popullit, ose të themi ashtu siç e ka përjetësuar në këngën e vetë populli që thotë delo lumi Vlorës sot, del të dali mot, të më dhenjë të vegjë lot, të pjeku në po vëllo, kemi punë e virjo no. Në këtë betej, vetëm nga lumi Vlorës janë në kanën rreth 300 lebër, dhe diku rreth 100 metrë që këtej, është një vënd që edhe sot quhet varet e lebrëve. Pra e në varrosur në regu dhe varet ruen dherin ditë sot. Është karakteristike që mbi një shekull e gjysëm, këto vare ruen me fanatizm nga populli Greqisës. Dhe për ta transmituar atë në breza, ati vëndi edhe sot i thonë të varet e lebrëve. Cile ka një figurat kërjestore të fshatit në që kanë marë pjesë? Këtu kanë qenë një sër figurash që kanë urtekër këtë luft, por ne mund të përmendim kapetan Sulo Zener Greqisën, i cili ka qenë një nga kapetanët më me zë në këtë zonë dhe ka qenë komandant i qetës së Greqisës. Gjithashtu kanë marë pjesë dhe shumë kapetanë të tjerë, si Dervish Ali Dukati, Dule Zotos Mokhtina, Hajder Kanina, mund të themi dhe shumë kapetanë nga Mallakasa, Zenel Gjafo Aranitasi, Luman Elmazi, Lulo Duraj. Pra kjo vërteton në një farë mënyre që kjo luft nuk është bërë vetëm, janë solidarizuar Mallakastriot dhe Lebër në këtë luft. Diçka ndonjë është përjetësuar me ndonjë piktura, me ndonjë vepër tjetër arti? Po, është e vërtet ajo që thoni ju, që në Greqisë ka qenë teatri i luftës, por kundërshtimi i reformave të Tanzimatit ka përfshirë pjesën më të madhe të Shqipërisë, kryesisht Mallakasën, e cila ka patur si gjithnjë në mbështetje krainë e Vlorës, dhe përveç që është e përgjithësuar në këngën e popullit, kjo betej, ka dhe vepra të tjera arti që i kushtohen po kësaj ngjarje. Është interesant se dhe një emision që patën Dukat, ata përmendën që në luftën e Llogaras me grekët, kanë marrë pjesë dhe Mallakastriot. Pra e dalin fakte me Gojdana, me shpërcjell, janë përcjell këto monumente historike, këto Gojdana në breza, deri në ditë të sotme. Është e pamohueshme solidariteti dhe bashkëpunimi i Mallakasës me krainën e Vlorës dhe me shumë krainë të tjera. Veçanërisht, domethënë ka shumë këngë të popullit, të cilët e përjetësojnë këtë që thoni juve dhe që shpeshherë mallakastriotët ndjehen në Lebër dhe shpeshherë Lebërit ndjehen mallakastriot. Unë mund të them për shkakun që në një aktivitet të para disa viteve ka qenë një aktivitet ku kanë dalë në pa vlerat e patriotike të popullit të Mallakasës, bashkëpunimi i ngushtë me popullin e Vlorës për të fituar atë pavarësin shumë të dëshiruar që ka aspiruar populli shqiptar në kohët e që i arriti në 28 ndotë vitit 1912. Si shpjegohet që ka një mbetur një këngë edhe ditë në sotme, ju më i gratë në Greqisë, bëfshin djemë, cire ka qena e grua që e ka përjetësuar emrin e saj dhe mbetet dhe në ditë në sotme? Gojdana popullit thotë që në betejën e Greqisës nuk kanë luftuar vetëm burrat. Pra nuk ka patur familje greqisiote që nuk është përfshirë në këtë betejë të përgjakshme dhe jo të barabartë. Është një rast signifikativ, do të thosha unë, që Merusha Yzeiri, një nga gratë e Greqisës, ka marrë pjesë me armë në dorë në luftë kundër Turqisë. Fakti që ajo është arrestuar në qetën e Gjasulës, siç edhe transmetohet,
është shumë signifikativ. Dhe qenë se nga familia e saj, të gjithë ata që ishin burra, ra në sheshën e betejës, dhe nuk kishte njëri tjetër, atëre ajo ju drejtua një nga luftëtarëve dhe i tha, ju më keni prerë flokët kur ishe e vogël. Atëre më prisi edhe një, sepse unë të dalë në luftë me qenë që nga familia ime nuk ngeli njëri tjetër. Dhe ka nga popullit afërsisht, në që ose unë jam i sakt, i referohet kësaj ngjarje dhe thot me rushja, trime me fletë, ja ta gane dua vetë, pashaj do t'i marë jetë. O e vrasë, o më vretë. Faleminderit, zoti Velje, gjithsesi, kjo ishte një mision për bujësinë, koha dhe fermeri, që ne menduam të instalojmë këtu në fshatin Kreshicë, por nuk mund të ndashim do të së bashku, pa kujtuar dhe diçka momente nga historia në shekuj e këti popull ka marë pjesë me edhe është kujtuar në vepra të ndryshme, dhe ky monument që keni bërë këtu është tamam një transmetim brezësh, një mesaj patriotik që do të shërbej brezëve të arshëm. Falenderit për bisedin, zhvillon bashkë. Ju falenderit edhe unë juve për evidencimin e vlerave që i bëni vlerave të Malakasës, vlerave të historike, por në të njëjtën kohë unë gjej rasti që të falenderoj dhe televizionin në Apollon, stafin e ti, ju si gazetar, që gjeni rastin të pasqyroni në televizionin tuaj, jo vetëm vlerat historike të Malakasës dhe të qarkut të Fierit, por dëshiroj që të nxjerrë në evidencë edhe vlerat e tjera që ka ky televizion, duke qenë një nga televizionet e qarkut tonë që ka një gamë të gjerë problematike dhe që mbetet për mua një stacion i vlerësuar dhe që rallë unë ndroj kanalin. Faleminderit, do të gjendem një përsëri në studion e televizion të Apollon edhe në emisionin Koha dhe Fermeri. Faleminderit dhe punë të marrë. Faleminderit dhe është kënaqësi për mua që kam një bashkëpunim të mirë me ju. Do të ishte më mirë kjo intervistë e xhiruar me nxënës dhe fëmijë plot të ishte ky. Shesh, por xhirimet janë kryer kur fëmijët akoma nuk kanë filluar shkollën. Dhe për të kënaqur shikuesit e vet Kreshicëopët, po japim pamje një vitin parë, kur në këtë shesh ishin ndërmulluar plot Kreshicëop dhe fëmijë, të gjithë brezat për të kuptuar ngjarjen e shënuar për Kreshicëopët, që e duan aq shumë shkollën. 60 vjetorin e hapjes shkollës parë, këtu në Kreshicë. U hap shkolla kur akoma nuk ishte deklaruar dita e çlirimit, 29 nëntori, dhe Kreshicëopët nxituan e të hapin shkollën të parën mbas çlirimit. Emigrimi i djemve Kreshicëop e ka buçatisur fshatin jo vetëm nga forcat e gjalla energjike për punë, por si pasojë e largimit të mbi 300 djemve shumë përcilve familjar, ka krijuar një vakum rrëngjethës të dhimshëm që duket qartë në fytyrat e moshuarve, pse jo dhe të atyre të rinjve që në pamundësi për të larguar, qoftë edhe atyre që kanë ndërtuar një biznes, duke kupton jetën pa zhurmë, pa u mbledhur në qendër të fshatit, pikrisht këtu ku është shkolla, komuna, për të qeshur, për të kënduar, për të shkëmbyer biseda e tjera. Ja kjo ditë, sido që e regjistruar nga një kamerë amatore, kujton 60 vjetorin e hapjes së shkollës së parë në Kreshicë. Dhe pikrisht për regjistrimet të vitit kaluar, 2004, që kujton dhe hapjen e shkollës në tetor të vitit 1924, me njerë në mbashkërimit. Në kujtim të kësaj dite, janë ngërmulluar të gjithë brezat. Në nxënësit e parë të vitit 1925, që e fillon shkollën në një katua, si që thonë, bodrum, tek shtëpia e Bajram Hoxhës, dhe më vonë vetë fshati ndërtoi shkollën. Të ngërmulluar së bashku, brezat kanë nxjerrë kjo shkollë, mësues, nxënës, prindë, shmallë, kërcejnë, këndojnë, bisedojnë me njëri tjetrin. Deri Hyseni, Ndi Zotaj, Sali Beliaj, Katri Gjafaj, Abdyl Beliaj, Selahudin Beliaj, Abdyl Sheu, Ekerem Sheu, Kusti Muqaj dhe shumë e shumë të tjerë, sot janë agronom, jurist, inxhinier, mësues, oficer, fermerë që punojnë bujësi e tjera. Në këtë ditë kujtohet mësuesi i parë i shkollës në Kreshicë, që hapi shkollën, Gjevit Hoxha, si dhe mësuesit e tjerë kreshicëop i kanë nxjerrë breza nxënësit, siç ishin drejtorët Trakeplino, Kuti Manaj, Artize Sheu, Kusti Muqaj, dhe shumë e shumë të tjerë. Me këngët Ajtë Dashura
dhe melodioze për mallakasjotët. Polifonia unikale në botë, një bukuri, një bashkim zërash pa asnjë vegël muzikore, e trashëguar në breza që folkloristët dhe kritikët edhe në vendet tjera të botës çuditen me të veçantën e këngës polifonike. Është Vladimir Sheu me grupin e tij Greshicës që ka mbi 20 vjet që këndon këngën polifonik me zë melodioz dhe me gjithë grupin që ka kënduar dhe është vlerësuar jo vetëm në festivalet kombëtare, por edhe në Francë i vlerësuar si e veçanta e folklorit shqiptar. Banor të fshati, u njohëm me punën e tyre, me traditët e tyre dhe u larguam duke lënë mbrapa të pamje vërtet të bukura, ta njerëz vërtet të sinqertë dhe punëtorë.